Një ditë prej ditëve e ka pyet Aisha radhiyallahu anha pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka thonë ja Rasulullah, nëse unë ja qëlloj natës kadrit, e zonë atën e kadrit, qka kishe thonë mulut, qka më thu mulut, qka më porosit mulut, qka i tha pejgamberi alaihi salatu wasalam, tha thuj oj Aisha, Allahumme innaka afuwun tuhibbul afw fa'fu anni. Shiko, nëse e ze, a e ze, a jo hamre në natëve, a si ta zish, qka du të me thonë qatë natë, krejt Ramazani që tu silët. E pasajna du të shpjegojnë me lejnë Allahu të bareke, vë tjara, si me mnider të kjo, se s'mnider let. Qka i thabë e mësam, tha si ta zish, thuj qështu, o Allah, ti e do faljen, ti e ki dëshirë mi shli gjunat, shlimi mu gjunat, fshimi mu gjunat. Rezimeja kit, cila Ramazan me të fshi gjunat. Po shpesh her, kër i thujna dikujna, apo kër e të gjon, se qëllimi Ramazan i da me të shli gjunat, a i thot po hune kujtova di shka pak matë madhe, ose i do këtë që me vogël kjo. A e di që ato më dhanë me të falë Allahu Gjeli Gjelalu, me të fshi bi banorë gjenemit. Si e bi banorë gjenemit? Allahu na fshi pjasa liste, e na fut në listën e banorëve të gjennetit. Pra, ideja e Ramazanit, thelbi, strumbullari, ma i forë, cilja, është me të falë Zotit.